Përshëndetje. Do të flasim sot për emigracionin, për si ndikon emigracioni, si ndikojnë emigrantët në punësimin e vendasve, e vendit pritës të emigrantëve. Në qoftë se keni jetuar jashtë, e keni ndier një farë racizmi nga ana e vendasve, kundrejt juve, kundrejt emigrantëve. Ma do më tja shumica shqiptarve kanë në ndjerë të gjë, sepse edhe njënga faktorit kryesor që tregohet racizëm të emigrantëve është fakti që emigrantët konkurojnë vendasit dhe uzën vendet e punës, sepse konkurenca nuk është, nuk është e drejt, pasi emigrantët ulin shumë rrogat. Unë shumë rrogat dhe punëdhënësit do të preferojnë emigrantët. Pra, një fjalë, thelbi i kësaj është ky, që një nga arsyet e racizmit është që emigrantët krijojnë papunësi midis vendasve. Dhe kjo ka një farë logjike. Mirë, por nuk është kaq e thjeshtë kjo gjë. Dhe pikërisht këtë gjë do të mundohemi të kuptojmë këtu. Do të shohim një model, ka shumë modele, një do kam zgjedhur, kam marrë një libër, që emigrantët ndihmojnë, jo vetëm që nuk rizën punët vendasve, por ndikojnë në rritjen e punësimit të vendasve. Do bëjmë disa supozime, sigurisht, së pari për ta analizuar të gjithë, do të marrim multiplikatorin keynesian, e kemi përdorë, e kemi parë në leksionet e mëparshme. Do për një supozim, supozimi është ky, që shumica emigrante bëjnë punë të cila nuk preferohen nga vendas. Shumica e femrave, e grave shqiptare, ku ka shkuar në Greqi apo Itali, kam punuar në përzyra, apo ka punuar si pastruse në përshpijet e shtëpite e greketve, apo të italianëve, apo të gjermanëve. Pra, kam punuar në këto vënde, pasi nuk preferoheshin nga vendas. Shumica e emigrantëve shqiptarë kanë punuar në përfusha, në bujqësi, dhe kjo nuk para preferohej nga vendasit. Bujqësia apo dhe në ndërtimi. Ishin punë që nuk ishin të preferuar pra nga vendasit. Pra kjo është supozimi të bëjmë, dhe supozimi është që, dhe nuk është shumë larë realitetit kjo supozim, pra supozimi është që emigrantë, shumica emigrantë bëjmë punë të cilat nuk preferohen nga vendasit. Do të supozojmë tani që prodhimi vjetor i punës, pasi kemi hequr të gjitha kostot, kostot e para, makinerive, etj., është ky ypsilon. Prodhimi vjetor i punës. Tani nga ky prodhim, një pjesë shkon tek emigrantët, pra një pjesë marrin emigrantët nga ky prodhim ku prodhuam i fjallë, nga si në formë e rrogave, kurse pjesa tjetër i shkon në punë dhënësve, në formë e fitimet. Pra, në qofë se kemi lë po i quaj, gantët lë labor, lë punëtoria, pra, kjo është lë për mbi y, është pjesa që i shkon në migrante, kurse p për mbi y, është pjesa që i shkon punë dhënësve. Kemi pasi që L plus P është e barabar me Y, sigurisht. Kjo, kemi hequr gjitha kostot dhe kemi ngjerë, kemi lënë vetëm prodhimin. Pra prodhimin vjetor i punës duke hequr gjitha kostot. Tani, pra L-ja është çfarë merr emigranti, pra tërësia e rrogave që i shkojnë emigrantit, kurse P-ja është tërësia e fitimit që i mbetet punëdhënësve. Dhe të shohim tash nga kjo tërësia rrogave, nga paga që merr emigranti, konsumon një pjesë. Dhe ky konsum jepet nga prirja marginale për të konsumuar. Prirja marginale për të konsumuar e emigrantit është C, L, dhe ja pra, për të pak për të madhe. C, L, prirja marginale për të konsumuar e emigrantit, kurse C, P, është prirja marginale për të konsumuar e punëdhënësve. Ta një kini parështu që emigrantës farë bënë, konsumon një pjesë të
lës. Konsumon pra një pjesë të të ardhurat, sigurisht. Pjesën tjetër të të ardhurat e ruan dhe e qon e kthen në formën e renitancave në vend. Kurse punë dhënësi, prirja marginale për të konsumuar, pra, e kemi parë në leksionet e ardhshme, e kemi parë së herë y, pra një pjesë të ardhurave. Y-ja këtu është L, pra është janë të ardhurat e migrante, është L-ja rroga, fjalë të ardhurat e migrante, kurse P-ja janë të ardhurat e punëdhënëse. Me qënë se prirja marginale për të konsumuar nuk janë të njëjta të dy dhe këtyre kategorive, atëherë së L-ja i përket emigrante, së P-ja i përket punëdhënësve. Mirë po si thash, një pjesë të të ardhurave, emigrantët i çojnë në atë. Kurse, ose mirë do supozojmë që edhe punëdhënësit paguajnë një pjesë të taksave, një pjesë të ardhurave tyre në formën e taksave. I paguajnë qeverisë. Do supozojmë se këto janë njësoj. T 1 minus t do vejmë këtu, 1 minus t do vejmë këtu. T-ja pra, është përqindja që emigrantët qojnë në formën e remitancave në atë, dhe këtu është pjesa të cilën punëdhënësit grek e paguajnë, e punëdhënësit grek, italian, punëdhënësit e vendas me fjalë, e paguajnë taksa. Pra, t-ja është përqindja të ardhurave që emigrantët i dërgojnë në AB, kurse punëdhënësit i paguajnë taksa. Ok, me kemi të dy prirje marginale për konsumuar, tani konsumi i përgjithshëm i këtyre, të dyja, prirje marginale për konsumuar, shumëzim për të ardhurat e disponueshme e pam këtu, kur folim për modelin keynesian, pasi ka paguar taksa, të disponueshme në këtë rast, pasi ke dërguar remitancat, kurse këtu të ardhë disponueshme pasi ke paguar taksa. Pra, konsumi i përgjithshëm është i barabart, CL her L, 1 minus T, plus CP her P, 1 minus T. Ose, faktorizojmë 1 minus T, edhe kemi 1 minus T, CL L, plus C për her për. Oke, këto janë, kjo është konsum. E po shëndo, konsumi shpreset të duke një gjyra, kjo është një tjetër, kjo është konsum. Konsumi shëndo dhe konsumi. Konsumi janë të gjitha produkte dhe shërbimit që blenë në vëndi pëndodhesh. Këto produkte apo shërbime janë të ndryshme, mund t'jen edhe vendase, por edhe të importuara nga jashtë. Qa do bëjmë? Do supozojmë ose do marim pjesën e këtyre që janë produkte vëndase. Produkte dhe vëndase në qofë sëse M është përqindja e produkteve që janë të jashtme, a pra nëse më është për një ato që importohen, atë për produktet vendase, do kemi 1 minus më. Produktet vendase, pra, do kemi 1 minus më. Pra, në që se më janë ato që importohen, sa do jene vendase, nga një shto e që më ato që importohen, do kemi 1 minus më. Në qofë se pra duham të dim, nga kjo konsum, cila pjesë e këti konsumi shkon për produkte vëndase, atërë dhe shumë dhe pare tjeshtë me këtë. Ndaj, kemi 1 minus M, 1 minus T, C L her L, plus C P her P e madhe. Pra këtu është konsumi
Produkte të vendas. Produkte të vendas, për shkruaj. Kaq konsumojmë për të blerë produkte të vendas. Mirë po ç'ndodh? Këto produkte të vendas që blejmë, prodhohen nga firmat vendase sigurisht. Që do të thotë, shpenzimet, konsumi i emigrantëve dhe i punëdhënësve për produkte vendase. Kthehet në kërkesë për produkte vendase. Që do të thotë, ato firma që i prodhojnë produktet vendase, do vitë dhe kërkesa. Do të duhet të prodhojnë më tepër me fjetë. Kjo kërkes, pra, këtë këtu, mund të parazojmë me kërkesën, që ose e shkojmë nga këndvështrimi i firmave vendase, pra, kërkohet, kërkohet kërkesa, cë e madhe po e bërë këtu, cë e madhe është e barabartë me këtë këtu. Bile që të mos që të ruaj tabelën, që të ruaj hapsirën, për dhe këtu, sërja është e barabartë me këtë këtu. Pra, kërkesa për produkte vendi është kjo këtu, kërkesa për produkte e vendi. Në qoftë se, edhe kjo kërkesa, sigurisht, është pjesë e ysh. Por, edhe një këndvështrim tjetër tani, sa është një pjesë nga kjo kërkesë e y, kjo këtë, është e barabartë me c për y, y është. Kjo këtu, u krijua pra një kërkesë e cila është c për y e prodhimit fillestar, pikërisht nga konsumi i emigrantëve dhe i punëdhënësve për produkte vendase. Në qoftë se e rregullojmë pak këtu, e ndryshojmë pak sa, atë do marrim C-ja është e barabartë me 1 minus M, 1 minus T, C, L, këtu lej L madhe përmbi Y, si ishim fillimisht, plus C, P, P e madhe përmbi Y, dhe e gjitha kjo këtu e shumëzuar me Y. Të dyja njëta, e para parë. Okej. Tani, që ndodhë tani këtu? Ndodhë kjo gjë. Për derisa, kjo kërkes është për produkte vendi. Atëherë firmat vendasi do të kenë të ardhura ekstra të barabarta me këtë kërkesën. Që do të thotë, do të ardhurat ekstra do jepe nga një ypsilon një bëllekë, ypsilon një. Janë të ardhura ekstra, nuk janë të ardhura, që të ardhura fillestare. Këtu janë të ardhurat ekstra. Pse? Sepse dole nga fakti që punëtorët, shqiptën, emigrantët, dhe punëdhënësit konsumuan produkte vendase. Pra, kjo këtu dhe barabartë një kërkesë ekstra, y1 për y, kësh y, kësh y1, njëshi, jata, shkruajmë në bukur, y1, njëshi, që është e barabartë të kërisht me gjithën të këtë formullë këto. Tani, keni parashtu gjithka, e pan dhe më parë, që C-ja, C-her y, C-ja është kjo është pyrja marginale, që do të thotë, tu kemi yn, e gjitha kjo tu, është pikërisht kjo C-ja vogël, është pyrja marginale. Në qoftë të se pra, kjo njështë është e parapartë me C, është e parapartë me C vogël herë y, atëherë, qëfar shojmë? Shojmë të gjë, që e para, këto firma kanë të ardhurat shtes, ka është të ardhurat shtes, këto këtu,
Dhe së dyti, sigurisht që ashtu si që ndodhë me emigrantët dhe punëdhënësit, me punëtorët dhe punëdhënësit, edhe këto firma, këto të ardhurat, do t'i shpenzojnë një pjesë të tyre, do t'a shpenzojnë për rritjen e konsumit. Do marrë më tepër, do shpenzojnë më tepër. Pra, dhe këto firma do konsumojnë të ardhurat shtes të ypsilon një shqipu, do t'a konsumojnë, ashtu si dhe emigrantë dhe punëdhënësit, për produkte vendi dhe për produkte importi. Për produkte vendi do të konsumojnë sa për mbi y, që do të thotë, pra në qofë se për produkte vendi do konsumojnë këta, si që pa, këtu, atëherë, do shohim këtu, që se një shi tani, që e madhe që nuk është përgjëma që në konsumuar, do jetë e barabartë, kjo është C, përndi, kanë të bërë. C përndi Y, shumëzim për Y njësh. Këto e në të ardhurat shtes? Këto e në të ardhurat shtes? Ok, këto të ardhurat shtes, do t'i konsumojmë tani. Do t'i konsumojmë? Konsumi ri, konsum ekstra, nga këto arda është konsum ekstra, dhe këtë konsumi ekstra, formula është e njëjtë, po tani në vend të ypsilonit, kemi ypsilon 1 këtu. Kjo është që përmbi, është përja mësi, është përja marginale për të konsumuar. Pra, së dhe vogël, herë, y, një. Së dhe vogël, përja marginale për të konsumuar, shumëzim për ypsilon 1. Që do thotë, ypsilon 1 ishte nëse vendosim për ypsilon 1 këtë këtu atëherë sjell që c 1 është e barabartë me c shumëzim për c herë y c herë y që është e barabartë me c në katror herë ypsilon. Konsumi ekstra i firmave tani. Ja, ko shikoni multiplikatorin e pa më që kaloj. Sa në katëror, herë, ypsilon. E ta shkruaj pak. Po më bukur se. Sa në katëror, herë, ypsilon. Pra, u rrit prodhimi shtes, ypsilon një. Do të ndjek të njëtë një rrugë, të njëtë rrugë, një rrugëtim, që ndoqi ky ypsiloni. Ky ypsiloni prodhoi, ndori këtë ypsilon 1-shin. Ypsilon 1-shi do nxjerrë një ypsilon 2-sh. Ypsilon 2-shi do nxjerrë një ypsilon 3-sh. E kështu me radhë. Që do thotë, shtesa totale e prodhimit nga puna e emigrantëve, do tjetë, ja do shkruaj këtu, pra, shtesa totale e prodhimit nga puna e emigrantëve do të jetë kjo. Y1-shi plus Y2-shi plus Y3-shi plus Yn. Dhe kjo do të jetë e barabartë me Y-i fillestar, shumëzim për prirje marginale për të konsumuar. Se një, kjo është prirja marginale për konsumuar, se njëshi, e ishte më parë, plus së 2, plus së 3, plus së në. Dhe gjitha kjo, është e barabartë, së përmi 1 minus së. Pra, puna e emigrantëve ka krijuar kaq rritje prodhimi. Dhe për të prodhuar kjo rritje, duhet të punësojnë punëtorë të tjerë. Ok, e
Ani këtu fillon ta bëj pak më praktike çështje. Do të mbaj tashinë. Do të mbaj të formulën këtu. Edhe këtu, këto dyja do të martuar. Do të marr, do të shohim një rast konkret. Do marr një shembull nga Greqia. Dhe ky shembull që jeni nisë të fillim është nga ekonomist grek është bërë, pikërisht për të treguar që emigrantët ndikojnë pozitivisht në ekonominë vendas, në ekonominë grek. Rasti nga Greqia është ky, do japim shifra reale për këto të panjohurat këtu. Mëja e vogël, pra që ta një dhe shime këta, rasti i Greqis, mëja e vogël, është barabart me 0 presje. 2 paktën nga diku aty nga vitet 2000 e tutje, paktën të këto shifra i referoheshin asaj periudhe. T-ja është barabart me 0 presje. 2 paka shumë më një afrat përqindja e produkteve të importit në atë periudhë në Greqi ishte kajtë 20% e produkteve importoheshin. Të ishte, kjo ishte pjesa e të ardhurat që i paguanin në shtetit kumësit grek. CLA, prirja marginale për të konsumuar e emigrantëve 0.5. Normalisht kjo është ullit, por u kini parasysh që emigrantët kursejnë edhe konsumojnë më pak. Konsumojnë më pak të sa vendës, sepse një pjesë të konsumit e qojnë në një pjesë të ardhurave e qojnë në formën e remitancave në atë në shtëpitë e tyre. CPA, pra prirja marginale e 0.8, supozojmë të 0.8. CPA, nga ana tjetër, L për mbi Y është e barabart me 0.4, kurse P për mbi Y është e barabart me 0.6. Sigurisht nga prodhimi i përgjithshëm, punëdhënësi merë më tepër se sa emigrantë, sigurisht. Okej, me këto të dhëna, të gjejmë tani prirje mesatare tani për të konsumuar. Të këtu, të në marim formën mesatare. Okej, formula është kjo, në fakt du të qarojnë nërë atë që shumëzojnë dhe me dhërë këtu, por nuk garancije një të numër të dhëtë në dalje. Okej, që do thot, C-ja, kjo ishte, si shtash, edhe më parë, ja përbëja dhe tjetërën, përbëja dhe tjetërën, përbëja formullë dhe tjetërën, sepse kishim një përmbi y, përmbi y, edhe y këtu. Tani, kjo këtu thamë është C-ja, herë, y, apo dhe C-ja vogël, prirja marginale për të mu këtë C-ën, të po mundohem i gjithë. Edhe e bëjmë 1 minus 0 presje 2. Shumëzim për 1 minus 0 presje 2. Shumëzim për 0 presje 5 her 0 presje 4 4 plus 0 presje 8 her 0 presje 6. Okay. Edhe kjo normalisht C-ja duhet të na dali 0 presje 24. Se i kemi zjerë nëse s'kam për një gabim tu, kjo duhet të dali 0 presje 24. Kjo do thotë me që pëse zëvëndësojmë të kjo këtu, rritja e prodhimit është 0.24 0.24 për mbi 1 minus 0.24
Dhe kjo duhet në japi 0.7.10.9. Kjo 0.7.10 si mund të ledzohet? 0.7.9. Drish. 0.7.10.9. Si mund të ledzohet kjo? Kjo fare thjesht është 0.7.10. Kjo fare thjesht të regon këtë gjë. Që në qoftë se do të punësojmë 100 emigrant, do të kryojnë 80 vëndet të reja punë. Këtë thot kjo. Një po që ndodhë. Me që nëse rendimenti i emigrantëve nuk është njëtë në natët vendasme, me në Grekër përshimë mund në rrasin tonë, nuk mund themi që 100 emigrant do të kryojnë 80 kjo është rritë për 8%, 8% që është kjo. Fare thjesht, do të thotë që ose punësojmë 100 emigrant, do të arrisim, do të kryojmë 8%, 8 vëndet të reja, 8 reja punë. Nuk mund të themi këtë, sepse normalisht duhet që rendimentit ishte njëjtë, por, merret si balans, fakti që rendimentit i emigrantëve nuk është njëjtë me rendimentin e vendasve. Zakonisht rendimenti i vendasve është më i lartë. Ndaj mund të supozojmë se vëndet e reja punë, jena, shkruaj këtu, nuk do jenë 80, por do jenë 70. 70 vendet pune. 70 vendet pune. Nuk do jenë 80, por do jenë 70. Që në thëmi? Punësuan, fillimisht pra, punësuan 100 emigrant. Dhe këta krijuan 70 vëndet të reja pune. Pra kemi 100 emigrantët, krijuan 70 vëndet të reja pune. Nga këto 70 vëndet të reja pune, kishim të më përpara, që ajo që kishim, supozuar është kjo, që shumica emigrantëve punësohen në punë, në fusha, në punë, pra që nuk preferohen nga vende. Zë mirë po, ka dhe shumë emigrant që punësohen aty ku duan vendasit. Pra, punësohen në punë që mund t'i bëjnë vendasit, që i preferohen të vendasit, për shembull në ndërtim. Ka ca disa sektorë, sa fusha, që sigurisht marrin emigrantët, po në kanë edhe tjera që kërkojnë dhe Greke për shemë, tjenë, punën aty, është punën mirë. Ndaj, disa do i zënë, disa emigrantë do t'i zënë vëndet vendasme. Nëse në 100 emigrantë, punësohëm 100 emigrantë, 20 zunë vende pune që preferohen nga vendasit. Pra, 20, punësuam 100, 20 preferohen nga vendasit. 60, pra jo shumica, nuk preferohen nga vendasit. Atëherë që ndodhë? Përderisa, 60 është shumica, shumica, 60 nuk do preferohet, atë e shohim këto 60 sa vëndet të reja pune do të kryojnë. Shfarë thjesht, do shumëzojmë 60 në shumëzim për 70, të 70, në të 70 për 100 që këtu, dhe kjo është e barabartë në 22. 22. 22 vënde të reja pune do të kryohen për vendasit nga punësimi i 60 emigrantëve në sektorë që nuk preferohen nga vendasit. Dhe sigurisht, në qoftë se 20 është e barabartë me 2, pra japë 2 vënde ekstra të reja punë.
Nga këto 40 do krijohen 2 vende të reja punë. 42 janë vende të reja të punës që u kri, për vendasit që u krijuan nga punësimi i 60 emigrantëve. Në qoftë se nga këto 40 janë këto, janë zihen nga emigrantët, atë nga 2 vende ekstra pune për vendas. Ky është pra një model që tregon që emigrantët krijojnë vende të reja pune. Punësimi i 100 emigrantëve krijoi 2 vende të reja pune për vendas. Ky është një model ka forma ndryshme se si mund ta parashtrohet kjo gjë, mund të vërtetohet. Nga këto pra duke opozuar tek këto konkludojnë që jo vetëm emigrantët nuk e dëmtojnë punësimin e vendasit, por përkundërsi e ndihmojnë. Pra një nga shtyllat kryesore të racizmit bie poshtë. Mirpo, kjo ndodh për sa kohë, për aq kohë sa emigrantët punësojnë në punë që nuk preferohen nga vendasi. Kjo gjë tjetër. Me kalimin e kohës, emigrantët integrohen në shërbimin e vendit pritës dhe kanë pak a shumë të njëjtat drejta. Përderisa kanë të njëjtat drejta dhe kanë fituar pak a shumë një eksperiencë të njëjtë pune, pra produktiviteti i tyre është pak a shumë i njëjtë me të vendit, ata mund të fare mirë të konkurrojnë vendasit tek në punësim. Në këtë rast modeli që kemi përdorur nuk para ndihmon shumë. Ndihmon fillimisht dhe atëherë kur plasi ku ishte racizmi më kundër emigrantëve shqiptarë në Itali, në kudo, sidomos në Greqi, atëherë ndihmon, atëherë ky model mund të aplikohet. E tregon të fare qartë që racizmi nuk ishte parashtyrë ekonomike, por ishte parashtyrë tjera politike. Ishte i drejtuar nga instancat të nga qarqe të caktuara, anti-emigrante, ku do të djathta, që gënjeni njerëzit duke i treguar realitet që nuk ishte në vërtetë realitet, por si duke kjo realitet, realiteti të regonte që emigranti kryonin punë. Kurse, ata i tregonin, ja, humbe punën ti, po, hajde me neve, na ndihmon neve, na mbështet neve, kemi kundër emigrantëve. Pse, sepse, ashtu si ty, kanë humbur punën shumë e shumë të tjerë. Pra, emigrantët ndikojnë negativisht në rritjen e numrit të papunëve, midis vendas. Dhe këtë e përdorin për qëllime politike. Nuk ishte rasti që u rritë shumë racizmi në Greqi, sa po shkuan emigrantë, dhe Itali sigurisht nuk është se i preferon shumë emigrantë. Kjo pikërisht pra bie poshtë nga ky model që kemi parë. Me kalimin e kohës, tash kur emigrantët integrohen, atëherë ndryshën disi, që është ndryshën paka shumë, me gjitha dhe nuk ka kuptim pastaj të konsiderohet dikush emigrant, për desa ka shkuar, ishte emigrant fillimisht, pas si u integrua dhe fitu të drejtat e plota me vendasin, ka kuptim kjo të ma emigrant? Ndo është ajo, është ajo vendas të shumë. Bile emigrant mund thuhet dikush që kthehe në Shqipëri dhe shumë të ndryshimi që ka ndodhur. Në studimet e fundit të emigrantëve të këtyre, pikërisht kjo gjë po vihet re, i ndjen emigrant në Shqipëri, shqiptarët e këtyre nga Italia apo nga Greqia, sidomos, nga Gjermania e gjithë. Ndjen emigrantë se shumë ndryshime këtu, ndryshime të cilat për cilat nuk ishin të përgatitur dhe nuk mund të integrohen lehtë në shoqërinë shqiptare. Okej, pra thelbi i kësaj që po thoja është që emigracionit krijonte fillimisht paktën vendet e reja pune dhe nuk i ndëmtonte tregun vendas të punës. Mund ta diskutojmë këtë gjë kur të flasim në herën e fundit. Shëndet, mirëpafshim. Për gjithë pyetjet pra mi po një herë. Mirëpafshim.